Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, këtë të njëjtën në takim me anëtarët e departamentit të Brain Gang dhe Ekselencës, ka sulmuar sërish ambasadorin britanik në Tiranë King Smith, për shpallin e tij non grata nga Britania e Madhe. Berisha thotë se ambasadori britanik është i korruptuar nga qeveria shqiptare dhe se ka në dorë dosin që tregon se si Rama e ka korruptuar. Kjo është dëshmia më flagrante se si një qeveri e korruptuar në çdo qeliz korrupton një ambasador. Dhe unë këto që i them këtu, do e o faktoj shumë mirë, sepse tani unë disponoj dosjen e problemit. Disponoj dosjen. Se si një qeveri korrupton një ambasador të një vendi të mrekullueshëm, të një vendi të mahnitshëm, të një vendi që ka kontribute të mëdha në lirinë e botës, si që është Britania, me mashtrime në çdo faqe që ka shkruar. Berisha gjithashtu ka akuzën ndaj kryeministrit, pasi sipas tij, Rama nuk do që të votojnë emigrantët dhe diaspora. Ka një shkak kryesor pse nuk votojnë, sepse Edi Rama nuk don që të votojnë. Në vitin 2013, unë i dërgova ligjin, dhe ai në mënyrë ultimative refuzoi ligjin duke deklaruar se nuk marr pjesë në zgjedhje në qoftë se do votojnë emigracioni dhe diaspora. Tani është koha që të bashkojmë të gjitha forcat që emigracioni dhe diaspora të votojnë. Kreu opozitës tha se Shqipëria është ndër vendet që ka pësuar largimin më të madh të rinjve në 7 vitet e fundit dhe shkaki i këtij largimi masiv, sipas Berishës, është lidhja e qeverisë me drogën dhe krimin. Për këtë qeveri largimi, se në këta 744.000, 500 sa mi janë të ri. Për këtë qeveri largimi trive është lajmi mirë, sepse e din që dobësohet në maksimum fuqia protestuese dhe dobësohet dhe vota dhe pakson votat kundra saj. Raporti për vendin, për kombin, kjo është absolutisht një katastrofë.